jam sot si ditë e parë e vitit që është. Pritë ke ke mama se të bija unë. Hë, çfarë do ha? Lakror. Lakror do ham. Po dje në darkë hëngëm lakror. Po që do të bëjnë ta hedhim poshtë? Ha. 2 janar, çfarë do ham sot? Do ham ndonjë gjë të mirë. Ditë e dytë e vitit sot. Ço? Prap lakror. Dje hëngëm lakror dhe par dje Se lakror. prishet gjyna. Ha dhe sot e nesër t'japim ndonjë gjë tjetër. Ha? Dhe vazo me kos, është kos deleje. Ta shoqërosh. 3 janar, çfarë do ham sot ke qenë motra? Sot. Hë, ndonjë gjë të mirë do ketë sot. Ç'është ky lakror Pra prapë? tani se nuk ngeli shumë, ha edhe një çikë. Po vetëm unë po ha lakror. Edhe unë hëngra pa nuk më pe. Ha se nesër të bëj gjë tjetër, po ha e tani. 4 janar sot. Të shikojmë se çfarë do ham. Eva, çfarë do ham sot 4 janar? Ditja e fundit të keqen motra nga nesër do të bëjmë ç'të duash ti. Të bëftë mirë. 5 janar, mbaroi lakrori. Të shohim se ç'do ham sot. Çfarë do ham sot? Ka ngel një çikës fare, po do ta shoqërosh me ulli kësaj radhe që na dërgoi mami, i bëri vet, janë të mirë. Më shumë ulli dhe më pak lakror. He.